çfarë mesazhi jep kryeministrit ky vendim i gjykatës për kompetencat e tij? Po, mesazhi kryesor është që kompetencat kushtetuese as nuk mund të uzurpohen prej askujt, siç është synuar, por as nuk mund të delegohen kompetencat kushtetuese që i ketë përcaktuar më atje. Do të thonë nuk mundesh ti me abdiku, me thonë unë po ja barti kompetencat, ushtrimin e kompetencat mija kushtetuese, sepse ajo është antikushtetuese dhe nuk mund të ndodhë. Po, kë vendim, a e obligon kryeministrin që ta marë timonin udhëheqës të procesit të tjerë? Pa tjetër, sepse, shikoni të shirë, norma kushtetuese që interpretohet, si gjykata kushtetuese kërë norma treja, e interpretohet një normë, dhe ajo normë nuk mund zbatohet më ndryshe përvesë ashtu si që ka thonë gjykata kushtetuese. Në këtë rast, gjykata kushtetuese ka bërë të qartë që zbatimi, propozimi dhe zbatimi politikës gjashme, është prerogative qeverisë. Profesor, në qëfar pozicioni e vë presidentin e shtetit, ky vendim i gjykatës kushtetuese, si udhëheqës të procesit të djelë? Ate që e ka, s'ka qëfar vepron, a i ka kompetenca në të katërve që i lexon. Ato, dhe ato jashtë atyre kompetenca nuk në asni prej atyre kompetencave. Kushtetuta është e qartë, barë që pushtetit e kushtetit e kushtetit e qeveria. Në qarë ndryshime mund të ndodhin në aspektin organizativ të dialogu të shetutje pas të vendime? Kushtetuta është e qartë dhe kërkon konsenzus politik në gjitha ato raste. Në gjitha ato raste. Kër i thëtë kuvendit, vetëm e 2/3 më nëshme i miratue ligjet, marveshën dërkomtare, vendimet për zjedhet të gjyqtarve dhe kështu me ratë që lypin 2-3. Ajo është konsenzus gati. Prandaj, në këto ne e thëmë shumic e kvalifikume e 2/3 në këtë ras në realitetu me të pikë ne. Aty nuk ka që ka ljup shefi e qëtetit, se s'ka në gjikë, që se cilin duhet t'i kryi në tyrat që e përë. Jash kushtetute shkërtot kaos. Nuk ka marë përgjësine u dheqës e dialogu. Poraj, me regullaj, ne e thëmë, ne që thujem konflikt negativ për kompetencë. Negativ kër në dy organe, ose një organ, dhe nuk du me kry dhe tyre në tamë kushtetuse. Këtë kushtet ka qënë gjykatë kushtetuse. Këtë fakt, gjallja ka precipitu si që ka precipitu, dhe është vazhdu, dhe ka arë këtu ku ka arë.